Doamne, și Dumnezeu, mergem să vin. Mem sus, să te iapi, lând, în ei, mistăris, o să te dărsis, o să treci din miscă tururora, în qytetin e Korçës, mardënje që kam me drejtori rajonale, mardënje që kam me muzeum, i cili së fundmi është hapur, siç e dini dhe ju. Çfarë aktivitet është bën dhe si mund ta përmirësojmë këtë pjesë? Po, për të disa të njerë, sepse këshu më treq, është një pareqitje moderne e një pasurie të jashtë dhe konshme komtare, është fjala për një muzet të kohës, është fjala për një institucion të qytetit, por dhe të vëndit, ndërsa për vetë Korçën është një pikë referimi dhe kjo është një gjë e shumë e rëndësishme, veçanisht në kohët e sotë. Në Fatima, që këtë koleksion gjigant ikonografisë shqiptare tashme ekspozohet dhe ruhet në një muzej në parametra bashkëkohore. Ashtu është, edhe unë po ju them Mariol që jam shumë e gëzuar që më në fund të objektet e Muzeut Kombëtar të Artit Mesjetar mbritën në shtëpinë e re dhe janë ekspozuar, ruhen në fondet dhe restaurohen në laborator në mjedise me kushte si pas parametrave bashkëkohore. Të krijohet ideja kur jam në muze për ta vizituar se je në një muze europian si pas parametrave, si që thamë bashkëkohore, dhe ndryshe nga si ruheshin, restaureshin dhe ekspozoheshin në muzeun e vjetër, në të cilin kishte mangësira, sidomos në laboratorin e restaurimit, ku ishte e vështirë të ruheshe temperatura konstante, si që kërkon të ikona në periudën e dimrit dhe në periudën e verës. Pra tashme ruhet, konservohet dhe në të njëjtën kohë ekspozohet në parametra bashkëkohore. Sigurisht, sigurisht. Bashkoj, mirë ndër, mirë pash. Mirë pash. Si duke dhe ajo t'i dhe shi, qarë duhet bërë t'i? Duhet t'a ishë? Në më dhe vërë mekanike. E gjithë... Stresa e si kërë. Këto? Sa mi të pashë? Si e... Dhe bëjmë një vizit tjetër me nxansit? Po tjetër, ne këtë punë kemi. Vërtet, këna qemi kur vinë vizitorë dhe kanë interes të shikojnë. Edhe kur mendoj dhe shikoj këto vlerat i arzakonshme që ka këtë muze dhe mënyra si unë ndërtua me gjitha parametrat bashkëkohore, mendja më shkon me njërë në viti mbrapsht 1997. Dhe vërtet një një krenarision si stafi tim, që bëm të mundur që ato ditët e mbrapshma të shpëtojt gjdo objekt që ne kishim në muze. Dhe them me krenari që ja vletja e sakrificë, duke parë dhe njërë tjetër këto vlerat që ja zakonshme. Edhe kjo është një konë shumë interesante. Kjo dhe që po pastrojt, restaurojt, konsolidojt.